Mbrëmjen e së mërkurës, kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj, së bashku me fëmijët dhe banorët e zonës, ndezi dritat e pemës së Krishtlindjeve në Kalane e Tiranës, një nga hapësirat më të bukura dhe të frekuentuara në kryeqytet. Kryebashkiaku Veliaj teksa uroi të pranishmit për festat, foli për dhunën e ushtruar ditën e martë gjatë protestës së Partisë Demokratike, ku tha se ishte një gjest i shëmtuar goditja e Sali Berishës. Ne kemi pasur një vit fantastik me Tiranën. Tirana nesër lë stafetën si kryeqytet europian i rinis, ndërkohë që ne dje kishim të gjithë krerët e shteteve të Bashkimit Europian dhe të Ballkanit me epiqendër në Tiranë. Ndërkohë sot në Bruxelles morëm stafetën që vitin tjetër të jemi qyteti europian i sportit, po ndodhin shumë gjëra të bukura apo jo? Në fakt e vërteta është jo të gjithë gjërat janë të bukura. Kur ti shikon akte dhune si ato që pam dje, ajo nuk ishte një gjë e bukur. Nuk ka rëndësi ndaj kujt, nuk ka rëndësi mosha, nuk ka rëndësi nëse jemi dakord politikisht apo kundra politikisht, të godasësh, qoftë grua në shtëpi, qoftë një të moshuar në rrugë, qoftë një fëmijë në klasë, janë sjellje jo civilizuese. Në fund, kryetari i Bashkisë së Tiranës dha dhe një mesazh për të veçlit e qytetit, duke theksuar se e rëndësishme është që brezi i ardhshëm të jetë shumë më i mirë se sa i aktuali dhe ta çojë shoqërinë përpara. Tani, unë e di që kjo është koha e festave, që ne hamë ëmbëlsira, që ne lozim, por shumë e rëndësishme që brezi juaj, pra çunat dhe gocat që jeni juve, të bëhet një çik më mirë se sa brezi jon. Do thotë që ta doni më shumë njëri tjetrin, ta respektoni më shumë njëri tjetrin. Kur dikush ka nevojë për ndihmë, se ajo goca vogël që s'dinte të kërcente, dikush duhet i thotë, hajta mësojmë bashkë. Kur dikush ka një nevojë, dikush që ka më shumë se sa ç'i nevojitet, mund të ndihmoj dikë. Qoftë me një lodër, qoftë me një libër, qoftë me ca rroba, se unë besoj që nëse brezi juaj bëhet një çik më i mirë se sa brezi jon, atëherë edhe gjithë Tirana dhe gjithë Shqipëria duhet më e mirë se sa kjo që kemi sot. Jemi dakord me këtë plan? Më premtoni që do dalim me të gjitha dhjeta? A mund t'i shoh duar të gjitha tyre që premtojnë që do mësojnë fort, do jenë çuna dhe gocat mirë, do duan familjen e tyre, shokët dhe shoqet? Mirë. Nëse do mbani fjalën, unë do jem njeriu më i lumtur në qytet. Do ta mbani fjalën? Po. Mirë, tani kthehemi të gjithë andaj do numërojmë mbrapsht derisa ne të ndezim dritat e pemës, edhe këtu te Kalaja. Jemi gati? Dini të numëroni i parë apo mbrapsht? Të dyja. Se jeni më të mirët pra, prandaj. Mirë, do ta bëjmë mbrapsht se kështu është tradita, derisa të shkojmë ke numri 1 dhe pastaj me baba gjyshin ne do ndezim dritat dhe bashkë me Teta Klodin që dua ta falenderoj jashtë masë. Për gjithë këtë mrekulli, bashkëpunim fantastik që kemi pasur për të krijuar një cop Tiranë europian. Unë e di që jo çdo gjë është perfekt, po këtu vërtet kemi ndërtuar një cop të Tiranës mirë. Me shumë shpirt edhe me shumë dashuri. Jemi gati apo jo? Gati, fillojmë. 10 8 7 6 5 Fort 3 2 1 Gëzuar festat. Shëndet, dashuri dhe mirësi në të gjithë familjet tuaja. Ju përqafojmë njërë fort. Që pala të gjithë. Gëzuar.